Partia Socialiste ka nisur analizën në të 12 qarqet e vendit me rezultatin e 25 qershorit, duke evidentuar kontributin, suksesin apo dështimin e çdo funksionari. Report TV ka mësuar se kryetari i këtij grupi pune Fatmir Xhafaj ka shpërndar detyrat për anëtarët e tjerë, të cilët kanë nisur takimet sipas qarqeve. Kështu vetë Xhafaj së bashku me Ana Dhama do të bëjnë analizën e qarkut Berat dhe Fier. Arben Kamami do të analizojë qarqet Dibër dhe Kukës. Ilir Pendavini po punon për raportin analitik për qarqet Elbasan dhe Korç. Flamur Golemi po kryen analizë në qarqet Vlorë dhe Gjirokastër, kurse Alket Hyseni në Shkodër dhe Lezhë. Sekretaria e Koordinimit Elektoral Blenina Gjulahmeti po punon për qarqet Tiranë dhe Durrës. Takimet e para janë kryer dhe në to ka marrë pjesë drejtuesi politik i qarkut, deputetët fitues, kandidatët jo fitues dhe skuadrat elektorale në praninë të dërguarit të kryesisë. Në analizë janë marrë votat për çdo zonë zgjedhore dhe janë krahasuar shtesat apo ulet krahasuar me vitin 2013 dhe 2015, duke i lidhur ato ngushtë me kandidatin përgjegjës të zonës. To analiza po evidentoi kontributin e gjithë secili dhe do të shërbejnë si busull për promovimin e detyrave shtetërore të qeverisë Rama 2 të shtabit elektoral. Të dhënat e çdo qarku do të përmbliten në një raport kombëtar i cili do t'i prezantohet asamblesë kombëtare të PS-së, e cila mblidhet në fund të gushtit.